Ndeshja Spanjë-Shqipëri mbledh Donaldin, Borën, Romeo dhe Heidin në të njëjtën shtëpi. Vëllezrit Vesha i ditën e djeshme kanë parë ndeshjen Spanjë-Shqipëri me partnerët të tyre në shtëpit e njëri tjetrit. Donaldi ka publikuar një video mjaft interesante ku shihen të gjithë të veshur me bluzet e lojtarëve të kombëtares, mesa duket çifti po shijon më shumë se kurrë këtë ndeshje ku shihen mjaft të lumtur në praninë e vëllait të tij Donaldi dhe partnerës së tij Bora Zemani. Të katër duken kaq bukur së bashku.